Pas i fituar është një ngjarje hapja, ndodhi që thasë se duhet i prekim të dy çështje përpara se të kalojmë në publicitet. Ndodhi hapja që u diskutua kaq shumë, u kërkua kaq shumë, u premtua etj. Dhe së dyti, mund të ngjallë ky proces pa kënaqësi që mund të reflektoj tek 60-tori? Unë shpresoj shumë që të ngjallë pa kënaqësi, sepse vetëm ngjallja e pakënaqësive tregon se sa real është procesi. Një proces votimi dhe sidomos një garë kur nuk i nxjerr të gjithë pakënaqur. Vetëm në komunizëm të gjithë janë të kënaqur kur garojnë dhe kur humbin, sepse në fund fare është e sistemuar. Demokracia kjo është, që ti të garosh, ti të jesh i pakënaqur, të denoncosh po duash, pa rregullsi etj., sepse vetëm kështu procesi shkon drejt perfeksionimit ose drejt përmirësimit. Ky është hapi i parë në histori. Që është zhvilluar të pak në 30 vitet e fundit në një parti politike dhe në politikën shqiptare. Sigurisht që mund të ketë probleme të veta, sigurisht do ketë pakënaqëri të vet, por siç është e rëndësishme, siç është, si më thënë, edhe e sigurt që koha që është nga mbzhvillimi primareve deri në zhvillimin e zgjedhjeve është një kohë mjaftueshme që të gjithë kuptojnë që qëllimi nuk është thjesht vetëm si thon karakteri, dëshira, egoja personale për të fituar, po në fund fare është betejë që është serioze dhe është shumë përcaktuese për të bërë dhe për të marrë maksimumin në betejën për zgjedhjet lokale, që është betejë shumë e rëndësishme së pari për të rikthyer legitimitetin e qeverisjeve vendore që menaxhohen vetëm nga një dorë, dhe më pas për t'treguar pse jo që ky regjim është dhe